Nga Tirana në Kukës dhe nga Kukësi në Shkodër. Kjo është rruga që i duhet të bëj Bardhyl Gashit me banim në Bathore, që të kujdeset për nipin e tij të sëmur. E takuan pranë qendrës komunitare të shëndetit mendor Shkodër, në pritje të komisionit kempit. Problemi është që kam një nip 32 vjeç, është i sëmur me dhëmbë mendore, nuk ka asë njëri, asë babë, asë nanë, asë vla, asë motër. Më sërëllatin në spitalin ka 4-5 vjetë që i majmë shpi. Nuk më gjej drejt asë kun në këtë Republikë të Shqipënisë. I takon kempi, ja japin, Kukësi nuk jep. Po qëfar kërkon Gashi në Shkodër? Të për kalu me shëqërus, grupit dytë, sepse ja hoqën e ka po, grupin e ka po me shëqërus, ja hoqën, Kukësi ja hoqën. E qenë Tiron thot i takon, Shkodra thot i takon, Kukësi thot jo. Mjeku neuropsikiatër Gjon Preçi thot se ky shërbim në Shkodër detyrohet të mbulojë gjithë zonën veriore të vendit. Ligji shtetit mendor ka përcaktuar që çdo qark do të ketë qendra multidisiplinare me mjek psikiatër, psikolog, punës social dhe infermier psikiatrie dhe që ofrojnë shërbime territoriale në gjithë zonën e mbulimit. Këto tek ne akoma nuk janë kriju, Shkodra pak në veri është vetëm një rrath që i ka mulluar dhe ne ofrojmë jashtë mundësis të onë përpunojmë me një super ngarkes për të ofrojmë të loj shërbimesh, edhe ekspertiz, edhe diagnostikim, perspektimin e mjekimeve, afat gjatë ambulator që du t'i vazhdojnë në rajtën ku banon, referimin për në Komisionit e Invaliditetit e tje. Në rastin konkret, Kukësi akoma nuk ka psikiatër, por vetëm një neurolog. Kukësi bilës nuk ka fare psikiatër, është vetëm një neurolog që ushtron dhe funksionin e psikiatrit, aq sa mundet, dhe normalisht aty ka një komision të KMCAP-s të kembit, dhe por për shkuar në këtë komision duhet të marrë miratimi kolegjial i një grupi psikiatrës që e kemi vetëm në Shkodër. Ndërko, Bardhyl Gashi bën thirrje që nipi i tij të sistemohet në një nga qendrat e trajtimit shëndetit mendor, pasi e humb arsyen dhe është mjaft e vështirë të mbahet nën kontroll në kushte shtëpie.